edhe në një argendari, ndoshta, si dihet, jetë në shikon mu, thot këtë dorat dhe t'ja jetë burimi asaj vajzë. Si dihet, jetë. A dhe kështë e pranu? Me shfar emre. A? Me shfar emre. Si me shfar emre. Që si më së pranu, më roni pranoj dhuratot. Kam qef dhuratot. Po. Ti veti, ti do jesh dhurata ime, unë du të bëjt dhurata. E bëjmë? Po. E bukur. Bukur zemë. A ja ambient duheq? Po, dhe, super. Vesh të kesh, që ti po të pak dhimt, ja ho zemën këtyne, së më një mund, edhe më duheq.